Si vend Afganistani është përballur me pasiguri, luftrat pa fund me korrupsion, varfëri, një ekonomi të dobët, pa punësi të madhe dhe sfida të tjera. Por ai gjithashtu përballet me problemin e varësisë dhe përdorimit të drogës në vend. Disa e përshkruajnë varësinë nga droga në këtë vend si një tsunami të fshehur, një valë madhe gati për të përpirë gjithçka. Pavarësisht miliarda dollarëve në ndihmë ndërkombëtare, projekte dhe përpjekje qeveritare, Afganistani mbetet kultivuesi kryesor i lulëkuqjes në botë, bimë e përdorur për të prodhuar opiumin dhe heroinën. Vendi është prodhuesi më i madh i narkotikëve në botë. Një sondazh i përbashkët nga qeveria afgane dhe zyra e Kombeve të Bashkuara për drogën dhe krimin tregon se ata po humbasin luftën për ta zhdukur këtë fenomen. Thuhet se në vitin 2020, kultivimi i lulëkuqjes në Afganistan u rrit me 37%. Raporti zbulon se vitin e kaluar, lulëkuqja ishte kultivuar në gati 1.3 milion hektar tokë në 22 nga 34 provincat e vendit. Pjesa më e madhe e opiumit kontrabandohet jashtë vendit, por ajo që mbetet është një problem në Afganistan. Ne po shohim nivel të lartë të përdorimit të opioideve në vend, po shohim nivel të lartë të përdorimit të kanabisit dhe një kërcënim në rritje gjatë viteve të fundit, ka ardhur padyshim nga metamfetamina dhe stimuluesit e tjerë. Pra të gjitha këto porrisin kërcënimet ndaj popullatës me shpejtësi. Pra kemi prodhimin e drogës dhe rritjen e përdorimit të saj në vend, që është një kërcënim i madh për njerëzit e këtij vendi. Prodhimi i drogës dhe varësia prej saj janë të lidhura dhe të dyja janë në rritje. Statistikat e përdoruesve janë të vështira për të përpiluar. Numrat më të fundit janë nga një sondazh i vitit 2015 i kryer nga Byroja për çështje ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit dhe qeveria afgane. Sondazhi zbuloi se 2.5 deri në 3.5 milion afgan janë drejt për drejt ose tërthorazi të varur nga droga. Në atë kohë, një në tre familje rezultoi pozitive për drogën. Zonat rurale ishin 3 herë më të prekura se qytetet. Fatkeqësisht, varësia nga droga nuk po zvogëlohet, por po shtohet, dhe kjo është arsyeja pse ne mendojmë se numri është rritur edhe më shumë. Ndërkohë, një raport i kohëve të fundit tregon se metamfetamina, kristal, e quajtur edhe kristal ose meth, është një problem në rritje në Afganistan. Nëntorin e kaluar, qendra evropiane e monitorimit për drogat dhe varësinë nga droga raportoi se vendi po bëhet një prodhues i rëndësishëm global i methit. Një arsye është se trafikantët e drogës zbuluan se bima efedra, e cila zakonisht rritet egërt në pjesë të Afganistanit, mund të përdoret për të bërë methin. Raporti u përqendrua në prodhimin e methit në qarkun Bakua. Ai quajti gjetjet paraprake shqetësuese, duke shtuar se ekziston mundësia që methi të rivalizojë prodhimin e opioideve të tjera në vend.